Shentori i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot kemi nisur emisionin tonë të sinaksarit ku do të lexojmë jetën e shenjtorëve që nderohen dhe kujtohen sot nga kisha jonë e shenjtë ortodokse. Me të rete këti muaj, kujtimi profetit e shenjtë Sofonia. Sofonia biri Kushit, nga fisi Simeonit, dhe i nëntin e rendin e profeteve më të vegjil. A jetoj në Jeruzalem në filimit e mbretërimit e Josias. Pare se mbretit të filon të veprën e ti për shkatrimin i dhujtaris, në mbretërin e Judes, dhe rivendosin e lavderimit e Perëndis. Judea pas pushtimit Asirian, kishte humbur pjesën më të madhe të territorit të saj dhe kishte rënë në idhujtari dhe në korrupsion gjatë mbretërimit të keq të Manasiut dhe Amonit. I dërguar nga Perëndia, profet Sofonia, emri të cilit do të thotë Zoti e mbron, u bëri të ditur afrimin e ardhjes së ditës së Zotit, e ditës së frikshme dhe të madhe të zemërimit të Perëndis, kundër kombeve idhujtare dhe kundër Jeruzalemit. Nëse nuk pendohet, të gjithë pabeset e dheut do të konsumohen nga zjarri i ardhjes së Zotit dhe në malin e shenjtë Sion, pjesa e mbetur e Izraelit, të përulurit dhe të mirët në zemër, që e kanë vënë besimin e tyre në emrin e Zotit, shpëtimtarit, do të ringrihen dhe do të gëzoj dhe një gëzim më të madh së bashku, të gjithë të tjerët, me kombet pagane, që do të besojnë te Krishti dhe do të therrasin emrin e Perëndis. Në këtë kohë Zoti do të panoj në Sionin e ri, kishën, bijën e Jeruzalemit. Ai do të mbledh të zgjedhurit në dashurin dhe në gëzimin e ti, dhe do të dhuroj një të kremte të përjetshme. Në të njëjtën ditë, kujtimi i atit tonë Oshenar, Theudhuli i Qipros, i marrë për Krishtin. Shën Theudhuli me origjinë nga Qiproja, hoq i dorë nga bota, që kur ishte i vogël, fal dashurisë për Krishtin. Si një murg, asketizmi dhe përulësia e tij dënjësuan të bëhen enë zgjedhur e hirit të shpirtit të shenjtë, për të marrë karizmën e dallueshmërisë dhe të parashikimit. Para njihte mendimet dhe dëshiren e gjitha tyre që afroeshin. A i shtiri si i marë dhe shpeton dhe shumë e katarë, duke hapur rrugën e pendimit për ta, si më këshillat, ashtu dhe më shëmbullin e përulesis e ti. Fjeti në një shtrat guri e gjatë gjithë jetës e ti, në fund të saj e dorëzoj me paqe, shpirtin të Zoti. Thank you.
Kujtimi ati tono shenar Theodhull Stiliti. Theodhulli ishte një patric i urtë dhe i virtyshëm i Konstantinopolis, të cilin perandori besimtar Theodos i par, e emëroi prefekt i qytetit. Pas pak kohësh ai nuk mund të duronte më intrigat dhe sjellin jote mirë të obortareve të pabes që e rrethonin perandorin. Pas vdekjes të sëmës dhe dorheqjen, u ashpërndau të varfërve pasurinë e tij dhe iku për në Efes ku u bë murr. Në moshën 42 vjeçare, nisi të asketizonte mbi një shtyll, ku për më shumë se 30 vjet bëri një jetë angjëllore. Ai nuk provonte ushqim të tokës, i mjaftonte kungimi mistereve të shenjta dhe naforat të dielave. Një ditë i munduar nga mendimi nëse jeta e tij pëlqente ose jo Perëndis, ai kërkoi atij t'i tregonte nëse kishte mbërritur në virtyt ose jo. Atëherë u dëgjua një zë nga qielli, që i tha të shkonte deri në Damask, te një aktor që quaj Kornel. Ky u habite i masë kur pa sketin të gjunjëzuar në këmbët e tij, duke i u lutur që t'i tregonte të fshehtat e virtyteve të tij. A i tha Theodhullit se jetonte në shturje që nga rinia ti, njësoj si bashkëmoshatarët e ti dhe si ata njerës që ndiqnin atë profesion të mirë. Një ditë u pendua dhe erdi në vete, nga që ndjehu në zemër brejtjen e ndërgjegjës dhe frikën e gjykimit të fundit. Aty vendosi t'i jepte fund jetës e ti të shturur dhe t'ja përkushtonte veten me gjithë zemër, bamirësis dhe përkujdesjes për të varfrin. Një dit takoi një grua shumë të bukur, që ishte katëndisur si mos më keq dhe lypte, për të paguar borxhet e mëdha që i kishte lënë shoqi. Nga që ndjehu dhemshuri për të, Korneli i dha asaj të gjithë paratë e tij, madje edhe rrobat, që ajo të paguante kreditoret e saj, edhe mos të detyroi të zhytej në prostitucion. Në këmbim i kërkoi asaj vetëm që të lutej për të, që të fitonte mëshirën në ditën e gjykimit përpara Zotit. Asket Theodhulli fitoj dobi të madhe shpirtërore nga rëfimi ti dhe u kthye në shtyllën e vetë për të vazhduar me intensitet rrugën që Zoti kishte treguar për shpëtimin e shpirtit të ti. Në të njëjtën ditë shkujtimi atit tonë shenar, Johannes i Kasti, episkopi kolonis. Martiret e shenjtë Agapi, Selefki dhe Mamasi, që mbaruan me shpat, si dhe kujtimi i romartirit të ri dhe të shenjtë Gavril, mitropoliti Prusës. Në të njëjtën ditë është dhe kujtimi në martirit të shenjtë Angjeli, që u shtrua në Chios. Kujtimi ati tonë o shenar, Gjergji i Cernicës, si dhe kujtimi ati tonë o shenar, Sava i Zvenigorodit. Shën Sava u bën zënës i Shën Sergjit të Radoneshit, kur ishte 20 vjeç. Duke përparuar me shpejtësi në asketizëm, për hir të dashurisë së tij për heshtjen, ai mori nga Perëndia dhuratën e dallimit të zemrave dhe u caktua aq shpirtëror i vllazërisë. Pas tërheqjes së Shën Ikonit, i cili kishte pasuar Shën Sergjin, Sava u zgjodh si igumen i manastirit, por pas 6 vjetësh atje, ai u tërhoq në një mal, sepse dëshironte mbi gjithçka tjetër qetësinë dhe jetën eremite.
por ai vendu kthye shpejt në një manastir dhe nxënësit filluan të vinin për t'u vendosur aty në ndritimin e tij, i cili ishte besnik të Shënsergjit. Shënsava fjeti me 30 orë të vitit 1407, por vazhdoj të tregonte një përkujdesje të madhe për manastirin e ti, duke kryer dhe shumë rekulli. Me ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët, shenjtorin e ditës.